Fotografia e tij është në kopertinat e të dy librave. E brenda tyre ka gati gjithçka për jetën e tij. Është ky Adem Demashi, veprimtari fort i devotshëm i çështjes kombëtare, të cilët Selatino Vosella ja ka kushtuar edhe dy vepra të reja. Kësaj radhe me rastin e ditëlindjes së 82. Në mungesë të Demaçit, si shkak i sëmundjes dhe moshës, këtu me miqtë e tij po kremton bashkëshortja Gjemajlie, e cila përcjell porosinë. Gjithë qanë për popullin, s'po këmë ka, jem smut, është nuk mëjmë i ndimu popullit tim. Adi shumë vunë, që të është ka nevoj edhe më ndimu, të është bolë breki punu, adi, bolë në përvej pra, këtë tja që intervjisa që i ka dhonë, po mërzitet shumë. Libri Viti Adem Demaçit është një përmbledhje të gjitha aktiviteteve që shënuan vitin 2016, që ishte emëruar si Viti Demaçit. Ndërsa Demaçi njëri lavdis, sjell thënjet nga personalitetet të ndryshme, kushtuar simbolit të rezistencës që mbajti 28 vite burg. Këtë liber e kom pas në përdor me datë këtu me jo, por me vite, po, ma shumë se 10 vite. Pyetja e parë, mund të shkruhet një liber 170 faqe për 10 vite. Do thotë, ky liber ka qenë ndëshkrim dorën time të djatë, gjatë punës time me shumë pasion. Me këto dy libra, Novosella ngriti në 9 numrin e librave të shkruara enkas për veprimtarinë e Adem Demaçit.